Je mi k tomu mirisneš. Dhe në base është je e duhur për të ndarë me ju për para fjalëve tjera të rastit, që paga minimale shumë shpejt do të shkoj në 20.000 lekë. Dhe kur them shumë shpejt, do me thonë që është je disa javësh dhe do të filloj të aplikohet për në shumë pak muajsh, për gjithë. Ne nuk duam që të ketë një pag më të ullët se 20.000 lekë në Republikën e Shqipërisë, qoftë sektorin publik, qoftë edhe në sektorin privat. Dhe nëse bëm një përpjekje shumë serioze për të mbështetur 1 milion shqiptar që nga pensionistët tek kategoritë e tjera më nevojë dhe tek gjithë ata që kontribuojnë për shtetin, mbeti pa u adresuar pjesa atyre më nevojë që kontribuojnë sektorin privat. Dhe ne besojmë që kjo rritje është e duhura dhe vetëm kaq, por ne besojmë po ashtu që duke kontribuar edhe ne, qeveria, me një mekanizëm që jemi duke e përfunduar, paga minimale do të rritet në vijim dhe duam që brenda 2 viteve ajo të shkojë në 45.000 lekë.